Si t'i zhdukni një herë dhe përgjithmonë kallot. Kallot në këmbë janë një nga problemet më të zakonshme estetike dhe konsistojnë në shfaqjen e një shtrese të trash të lëkurës së fortë. Sidoqoftë, pak e dinë se kalloja formohet vetëm për të na mbrojtur. Është në fakt një reagim i trupit ndaj fërkimit lëkurës me sipërfaqe të forta të cilat, si kopuca apo mjete pune, trupi e di se epiderma mund të dëmtohet, prandaj zona ku bën fërkimin bëhet më e trash. Më poshtë keni të listuar disa receta natyrale për të eliminuar shpejt kallo në këmbë dhe pa përdor produkte industriale. Lëng hudhre. Hudhra ka veti anti-inflamatore, shëruese dhe antiseptike. Shtrydhni një thelpi hudhër dhe përzjeni me një lugë gjelle vajulliri. Masën e përftuar aplikojeni në kallo, mbulojeni me një fash dhe lëreni të veproj për gjithë natën. Presh dhe hudhër. I pasur me vitamina C, preshi është i shkëlqyeshëm për lëkurën, ndërsa uthulla ka veti dezinfektuese. Vendosni një copë preshi për 24 orë në një gotë me uthull të bardhë. Aplikojeni lëngun e përftuar në kallo dhe lëreni për disa minuta, pastaj përdorni një gurë zmeril për të hequr kallon. Kamomil. Ka veti anti-inflamatore ideale për trajtimin e kallove. Lueni një top pambuku me lëngun e kamomilit, aplikojeni direkt në kallo dhe lëreni të veproj për disa minuta. Përsëriteni këtë gjë disa herë gjatë ditës.